Pas 19 ditësh mungesë në daljet publike, Ilir Meta zhvilloi në selinë e Partisë së Lirisë një konferencë për mediat ku tregoi dhe arsyet e mungesës. I të vërtetës gjatë këtyre 2-3 javëve për arsye personale, sa çështje të shëndetit që kishte lënë pas dore, po që janë të kaluar shumë mirë. Nuk kam qenë shumë i angazhuar publikisht, ajsa edhe ju jeni shqetësuar. Ilir Meta tha se të vetmën çështje që e lidh me SPAK janë ato ku ai është në rolin e kallëzuesit. Kam qenë në SPAK si kallëzues publikisht me prezencën tuaj, me fakte, me shkresa, me letra, me dokumenta, shumë për atyre çështje kur nuk janë hapur, kur nuk jam thirrur si kallëzues, sepse kam qenë pozitën e presidentit të Republikës, sepse ashtu e kanë gjykuar, ai ka qenë interesi i tyre. Kam qenë edhe si person dinie për gjithçka tjetër që më kanë thirrur, e do shkoj kudo që të më thrasin, sepse nuk kam asnjë shqetësim nga drejtësia, nuk kam asnjë shqetësim nga gjithë aktiviteti im në të kaluarën si politikan apo si shtetar, sepse nuk ka asnjë akt të nënshkruar nga Ilir Meta FPF përkundërzi, dhe çdo gjë ka qenë dhe mbetet në interes të mbrojtjes kushtetutës, së ligjit edhe të ligjshmërisë. Meta nuk i kurseu kritikat për prokurorinë e posaçme. Një pyetje për ju, të gjithë prisnin zbardhjen e dosjes Dibrës apo edhe Çiakut. Dosja u hodh, u përzu në Dibër, ndërkohë që ishte çështje e madhe. Momentin që njerëzit e drejtësisë bëhen pjesë e lojrave politike, bëhen pjesë e skenarëve politik, bëhen pjesë e regjive politike, sigurisht që përfshihen në politikë dhe natyrisht që edhe do të kenë qëndrimet publike ndaj tyre, sepse edhe kjo është shpërdorim i qartë i detyrës përveç tjerave. Çekiçi i SPAK është drejtuar aktualisht tek Berisha, por kjo nuk e ndali Ilir Metën nga aleati i tij me cilën e bashkon aksioni opozitar. Së pari njëherë, kote keni që donit më përçani me Zotin Berisha. Dhe ne jemi në një linjë me Partinë Demokratike, me çdo faktor opozitar dhe demokratik në vend që është për rikthimin e vendit në shina kushtetuese. Meta bëri thirrje që drejtësia e re të hetojë dhe çështjet e pushtetit aktual, duke përmendur dosjen e Dibrës, dosjen e inceneratorëve apo dhe McGonigal, ndërsa shprehu gatishmërinë e tij për çdo hetim të mundshëm.